tek numërot. Prej këtuj deri te... Se për merë me veti gjiro, dy gjiro. Nuk, nuk i le ven, heq atina. Ka, ka, dy gjiro. Po si met. Jemi gati. Shojma jemi gati. Ulem pran. A numrimi, prej këtuj. Fillon numrimi së prati. Bo gati, Fazmer. Loja po fillon. 5, 4, 3, 3, 2, Një, nisu buri! Shohem se qëfar shpejtësie do t'a kaloj Fatmiri këtë shtek që e kemi bërë këtu. Ku t'a shmerë Harkin? Afrohet të këthesa pare vështirë, Bufi. Bravo, Bufi! Arrin t'a kaloj këthesën e parë 23 sekunda dheri tani. Shumë probleme për Bufin, pasi që Ilberi për i shton pesh prapa. 35 sekunda, Buf. Bufi, Bufi. 42 sekunda për Fatmirin. Arrin të kthesa e fundit. Edhe kalon shtegun e partë, qojmë 52 sekunda. Shkojmë me rrethin e dytë. Ta shojma do tjetë më i shpejt Fatmiri në këtë rrës të dytë. Mjaft problem po e ka të kthesat. Me gjitha të kalion këtë kthes pa problem. 1 minutë e 8 sekunda dheri tani. Këtu më duket. Edhe këtu kalion pa problem Fatmiri. Shojmë kthesa e fundit. 1 minutë e 15 sekunda Bufi. Arrin në fund. 1 minutë e 21 sekunda. Sekonda për Bufin dhe ekipin e aktorve. Dy gjiro është rekordi. Tani Leonora e ka radhen për ekipin. E sa i bënëm na, 1 minuta? 1 minutë e 21 sekonda. E që shka një ata tjerë? Ata ka një me të një. Ata kene ata për shtyje? Leonora, mi a bëkshës. Mi në përthesa. Që shonal kë? Këtë të mirë, një gove më rëpërë. Pra, Bufi 1 minut e 21 sekonda për ekipin e aktorve. Leonora është gati për gjiron, 2 gjiro Leonor. A ba një? Fitoj e garen, po qofë se është e mundshme edhe me thyrë rekordin. Oh, jo. Njoftoj e pak vetëm me motorin. Me një? Shtoj ka frenin, apo? Jo. Sparoj. Kur të prekë shëndes, ki nevoj me prekë frenin, apo? A jemi gati jenis? Gati jenis. Atër fillon në numërimi së prapti. Loja po fillon. Për 5, 4, 3, 2, 1. Mushe ka Leonora! Nisët Leonora të shrojmë se qëfar kohë du të aketa jo. Arrin të këthesa e parë. Më shpejt, Leonora, më shpejt. Ja, tani kthesa e pare vështirë për Leonorën, 15 sekunda. Dal nga dal, po qel behari. 27 sekunda. Duhet të kthejt prapa tani pak. Shkojmë i largojmë ato rota, goma. Ik, ik se po të fshi. 42 sekunda për Leonorën, vazhdo, vazhdo Leonora. Këtë pak prapa tash. Rrethi i parë për 51 sekunda. Shohim rrethin e dytë. Arrin të ajo kthesa e vështirë, 1 minutë e 2 sekunda. Ja tani kthesa tjetër. 1 minutë e 11 sekunda, Leonora, vazhdo drejt fundit. Shumë ofër. 1 minutë e 18 sekunda, 19, 1 minutë e 20 sekunda. Për 1 sekundër të më është bejt, Leonora. Fitore, Leonora, për 1 sekundë. Bravo. A kena fitu që tu? Po kena fitu. Për 1 sekundë, Fatmir, e fitoj garen. He. Shumë shumë e me! Valaj me prekshme!
Enis, unë e kuptova që u desh mja vonë. Ato në fund të fitore se... Ani, shumë falimderes. Eve, ato që të kanë da? Fund, një sekund, bol ka dalë shkova një. Plus e mora një njëri ma shumë që më bo 4 vetë. Po, edhe të me të goma që të nuk i brej, të me të që tjetë urime, lë. Urime. Jo. Po, letë pinë të kalkon. Se kamarë. Jo, shumë adrenalin, seriozisht, shumë adrenalin edhe kogja shumë e frekshme, sinqerisht. Vishta shumë falë, vishta shumë që të rezultat që shtu për kom qërë. Ape me mund arin i fosë të kërë. Ape re, re. Ape ki qërë, a? Ape ki qërë, a? Ape kom qërë që të rëzim fosë. Ati kërë, ati kërë, ati kërë, ati kërë. Dhe pa të parasysh që ishim... Garën e fundit e fitoj Leonora, ishte vetëm një sekund ma shpejt se Fatmiri. Një sekund, ti e kumë fitu. Po shqyqyr një sekund, të ke mujt me huq. Dërsa rezultati i përgjithshëm është 105-85 për ekipin e aktorve. Me ekipin e aktorve, të ndëruar shikus, do të takohemi përsëri në xhiron e dytë. Da, do t'garojnë për finale, ndërsa ekipit e këngëtarve ju dëshirojmë suksese në sfidat e tjera, ndërsa për fund e kemi zakon një fotografi të gjithë së bashku e bëjnë. Soma ka rezultati! Soma ka! Soma ka rezultati! Qeni, qeni! Qeni! Pra, fair play! I falenderojnë në reshati të dy ekipet. Të dy ekipet i falenderojnë që na sola një show të jarë zakon shumë. Veç kur i ke marrë të motorë. Stilin e fotografis, e dini? Stilin e fotografis. Super sfida, në ajë. A, okej, okej. Se cili e bën nga një gjest. Okej, kështë kemi ju. Që të leonë, nga dërë me shtë leonë. Përshëndetimin nga emisioni Super Sfida!